Këshilli bashkiak i Durrësit ka zhvilluar ditën e sotme një mbledhje të jashtëzakonshme nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës ishte përcaktuar vetëm një projekt vendim. Këshilltarët e pranishëm kanë miratuar rendin e ditës. Konkretisht, ditën e sotme është miratuar lista e përfituesve nga programi i rindërtimit në njësitë administrative numër 1, 3, 4, 6, suk dhe ishëm të bashkisë Durrës.